Diellit, a jeni lodh? Jo, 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 jo. Ju si jeni? Unë mirë, shnash, shyqyr mirë, shyqyr. E, dashta me vetën për liftat ato, a dojnë me na i ba neve banesave të vjetra, se jena do gra shumë të moshume, nuk po mujna me zdryp poshtë. E kena ba që ka 2 vjet, 3 vjet, kena ba në, kena çu në ato listat që jenë të po. interesuar për me ba, kur, kur, kurrfarë përgjigje s'na kanë kthyen. E tash, a mujnë në komunë tre dikun i kemi çu ato në po. Nativ. E tash me ditë Po flisni për uh, banesat e bardha, po? Banesat e kaltërta. Edhe të kaltërtat, po. Të që të po, dy. Banesat, po, banesat Keni pasur një premtim para 2-3 vitesh, apo diçka, po, ka pas një po, takim, po, një iniciativë. Po, edhe na kanë thonë mi mbledh krejt nënshkrimet e hymjes, E kemi çuen me numra telefonit me krejt, kurrfarë përgjigje s'na kanë kthy, e bash jam e interesume me dit, deri kur se jena ba n'moshë, nuk po mujna me zbrit poshtë. Kam parasysh, në fakt është tepër e nevojshme që të ketë ashensor në ato mm -hmm. banesa mm -hmm. andej, nuk e di pse asnjëherë nuk janë vendosur ashensorët. Uh, jo, nuk e më fal, veç pak. Po. E, ashensorët po vendosen venda vena. Okej. Okay. Blloqe, po s'pja di edhe bllokat, a i di mm, numrat e mm, mm, bllokave. Se shumë afër one, ku jam bllokut 7, hyrja 3, para neve është vendos te Eliza Hoxha, pak ma anena, është vendos lifti, o janë vendos 2-3 vena, ama te na jo që që 3 vjet a 4 vjet u banën valla. Do të provoj ta shoh cila drejtori e ka pas marrë përsipër se Hiç s'e di që ta është nuk po. muj me ditë para 3-4 vjetë nuk muj me ditë drejtorinë te kush. Vetëm kabinet të Përparim Ramës i kemi çu ato. E qartë ku.